Tash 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 unë s'thom se Finemi shot e njek farin vrap koha me me rrah për Kozakun, se se bëhet punë. Po problemi është ba me zon, ba me zon, ba me zon o kusho. Ba me zon alias, rob shtëpie bin, i bin, se e di unë si i bin. Po, ti bandu. Ti bin. Edhe këta të bin, edhe se edhe fare nuk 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 është sa fare gangster o kusho vdekshën rob. Nënë e motrës unë e njoh personalisht, më shi shëp të dhaj mytet me ta, e di. Ju bje shari du të mu shkra e parë me njëni tjetrin, e me shku njëni me dek, njëni në burg, varikar. Se ja vle, për kam për kozakun që jara. Sa në karë fare, ja. Ora, me rob, me rob shpia o kush në karë, më vdek shën rob është me e vra. Se ndryshe s'bëm rapa. Vesh me e vra ata, se nuk është tip barikar se ajo, nuk është legen, si me thonë. Finemi nuk përzihet, është atë në, në halle të huja. Bes tash me shku te dera i normal se del sa i po Një thot njoni, ata i ranë i ranë Altin Çoku, si si s'patën mëshirë për ta, jo më fare. ata kur i kanë hyrë la pra botit. E ka shku te dera i budallo, por nuk ka shku te dera Kozakut, por ka shku te grupe dhe me ka të pra të Kozakut. Po, po. Po po, po, ka kush o burr, Finemi burri del za çaty. Jo, jo, Finemi përzihet këtë punë, të harrosh. Rob shpije vetëm Finemi del zot o bishtë me rob shpije. Jo zotë në mal nuk përzihet Finemi në të punë as në mend si vjen. Në në pa i vjen ati po mi shku aty në lagje se tash në lagje ta tirri edhe Finemi s'ka faj rob se. Po e di se rrin aty me çuna nuk ka pse mi shku në allia, sa sa se ka bën po rob të motra, e di. E s'ka faj Finemi si me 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 ju zhujt, e di, nuk ka faj se edhe mu me marr në lagje ti çdo. Ta bë si pjet në unë. Unë kam respekt për Finemin, jo se njoh hiç, veç respekt e kam pa kështu për shneti ditë se na kanë të kozi, kam respekt se nuk përzihet shumë, nuk flet shumë. Është djalë që rrin punë i suksesshëm edhe nuk flet, nuk bën llap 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 shumë. Po në fund fundit për këtë familje se Finemi, po me këni birë. Tash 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 unë s'thom se Finemi shot e njek farin vrap koha me me rrah për Kozakun, se se bëhet punë. Po problemi është ba me zon, ba me zon, ba me zon o kusho. Ba me zon alias, rob shtëpie bin, i bin, se e di unë si i bin. Po, ti bandu. U, fluturoj dora. Qia motër që a banon e motër, shoku. Mija do vlla, jo lave, rob. Qa të po që kyre? Qa të po që se e hoqa krejt? Qa shkuni më KPP, që po shkuni se na keni qa billën. A di si bo që ky gjerë të tresh në në motër? Dësha, di, di kisha dhonë unë për nënë motrë, kam frikë o plak se fluturoj. Se jam shumë i shpejt. Kam frikë se fluturoj robt e motra, se kam kamin në ranë. Shi si ba? Shi? Ha ha ha! Gjonja! Ah, kozak rapçimi! Fluturoj të nisa më karë. O, ja ka shi rob ty e gjardhat. Ha ha ha! Na ka bo zoti rrisk rob të ora një e natës, 11.000 veta në live, me gjerë të treshin e funit. Ku jeni, o negativa? O bro, o faje, që pa ka për më vëmendje, bro, sa kam bi njerëz në telefon, Se kena njerëz në Allias, o bro. Shpjegoja mirë se e ka kujtojnë si ka sha Alliasin, o vlla, çunat e Alliasit. Po jo më plak. O shok, unë thash edhe herë, e ka vu njerëz në bicikletë të përnem Alliasin. Ka punë me njerëz tonë, o se na kena kushin në Allias, o vlla, kena njerëz familjes. Po jo, s'ka punë me Alliasin. Unë kena Alliasin ne, o plak. O shok, na vjen se kemi njerëz, kemi njerëz mi aty. Ora mund të kemi kushërit mi, Tedi ka kushërit e vet në Allias, o plak. Tedi unë e kam shok tash, i varikari, normal se s'punë kena ne me ato. Normal se ka prajtë një. Përzi. A je ka përzi Allias, si ka të shoku. Të ardhi në oti 174, atje ku the ti jena, të ardhi. Blek, ta shi motrën ty o Blek. Se unë e kom shok fare, ja kom taku edhe ta shi po, motrën. Jo marr plak, por shoku. Këto i gatrojnë, këto duan me bëjnë intrigë, ky është varikarist, a kupton? Ky ka bë shkollën e intrigantit. Ky ça bën, a kupton? Për ne Malliasin me i vum sedër gja, njerëzit a kupton se mu revoltu. A i ka vlla lëni njerëzit, qia motrën pjell. Po bro, ky ky ka veç me Kozakun, s'ka me asë lidhje me asë njërin Allias, o shok. A shi është mrapa? Është mrapa benzi, benzi tjetër. A je mrapa, a shef gjerë të treshin? Nuk bi pre provokime o vlla jon, po mos e rruj leshin. Që ke shpalla me thonë, bro. Ik, ik, Ti është ik, ik. vini natë jo burr. Vini natë se po ta bën jeta kupton me ikja shtetit, a kupton tani do rri çik. Qështu, qështu shkova unë ati, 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 ati fizderit për gangster Po dhe ta më bro, dhe hapën mu bon qefje. një mër burr, ai Gucci. S'ditë nga aty hajde dhe mu O, filan dhe. bro, s'ki, o, tras, mrena sha, jo djalë. O djalë, unë isha në Ah, lajm me tënsh me, ish ka fol me X-Pensat me telefon tjetër, o vlla. A merr Ka vesh? shku që do mër burr, qa që kjo K, KPT, qa të më thonë? O bro, mos u merr se janë janë çun, janë artistat e Shqipërisë ta bro, s'ke punë me ta ti bëresh atë kom, komentojnë ta. Unë thashë tha, a kuptojnë? Jo, KPT A, është gjithë- grupi KPT gru- grupi i është Fenemit o bro. Për shtanë nga ta komentojnë gjëra. Ah! Që gua benzi mrapa në në motor. Jo, se s'është benzi ema, jo se benzin tem e lash me i vend tjetër. Po po si ka rrët dorë. Ndrova makinë, ha? Po ndrova makinë hëp të motor të plak se kena rëmë symi që ta. E njohin direkt. Jo, se, se banë rrëmuj Shqipërinë e ty të thashë. Respekte për gjithë pozitivat, ju rrit Zoti i madh. Na ka bë Zoti rresk rëp. Fal ju njerëzve të mirë. Se banë E, ka se njerëz se, se banë Shqipërinë rrëmuj. Po jo më çfarë rrëmuj më vlla, e. Ali qa është këtë muhabeti është se këto kanë hallin audiencës o vlla. Pse unë ju kam marrë audiencën? Po çfarë të bëj më se më duan njerëzit më vlla, unë jam njeri i drejtë. Rob të motrat më bën ditë një pasha bo ma shumë se 1000 e ca herë që ku kam dalë në TikTok. Gesha sakat, çaq giftë më kanë gjujt. S'ka kaj më vlla, unë a kupton, më kanë gjujt vetër, po ju thon hiç. A do një? Po po, më kanë gjatë. Apo një? Po bish për çdo të dojnë si i drejt o vlla, nuk je nuk je nuk je lyps, nuk je varikars, bravo të qoftë. Ti pi E. lajmës. Ai qatë mill një ka bo live, ta po të zokën. Qatë mill. Pse jam mill që ti? O puka jo, në thot ta hakarin kozaku, e din, rëp të modet janë, janë sa po kjo në dek familje me boma mërë seriozisht o plak, rëp shpije nuk e lejmë ma me dalë për i shpije. Me bombi hy fell fell, po s'duna kupton varikari. Na ka bo zoti rrisk rëp të motra, shive. Se e kam pshty këtë ekranin. Na ka bo zoti rrisk, ne janë bo atletet pis rëp, ti mua është atlete, po na janë bo pis. E ke parasysh vetë. Kur ta bë, ta bë zoti rrisk rëp. Po je djalë i mirë. E që isha rëp, kene të nëra lek për tokë. Pe i fus që tu në në motë, se janë shumë. Pe i fus që tu. Faleminderit, faleminderit, mos gjuni gifte, mos harxhoni. Mos harxhoni gifte në në motë, se na ka bë zoti rrisk. Janë qëto qëto. S'ka nevojë për gifte. Respekt i rujt zoti. Shaje mërë burr pa se s'ka gjë. Se të hunë po na hajnë. Po na hajnë hunë në modër. A shkojmë ta mojmë qëtarët me 63, që këtë vajzë, që shikoj se do hyjë që është. Am Tiranë, a është e vogël, drejqe, në më të jeqe. Kush ta ka ble makinën, ma kanë bo dhurat. Ja ne marrë behije në shkërë, sa që në shkërë të burr, vari karë, qa faj ka ajo kurvë. Le ne mos e shani kurvën. Dhe nara uga, thot, jo, jo, se mos e him hak ati limit, limi gji. A, mër limi, mër limi. Kur thot harrot emrin në motor, se pse do thush ti, se do bëhet denara i famshëm. Do thoj o çuni limit i thojnë. Robt kur të kam i harru emrin që ti limit. Bane që bane robt e shtëpisë, famos do ngerë gjithë jetën. Po jeni se s'pi u shoh o negativat. E kam shty telefonin këtë me zjetë u duk robt. Respekt i rrit zoti pozitivat. Denisa Uga. Po qa faj ka mër burra, kupton? Hajde në Allias, hajde në Allias. I shkon në Allias, e ke pa videon që dje. Po pse kam pas ma bo që dje unë më burr, se me pëlqen ma shajt me robe, kisha shajt me kohë kozakun. Unë shkova dje me live up, a rifni kozakarin, ju ose njofim. Po kozak legenin, ju ose njofim. Sa njeh kush varikaristin. Që jo jetën thot bravo, po normale po na ka pas zoti rrës, se kena vuj gjithë jetën në robt e motrat. Ju rrit zoti gjithë pozitivat. E, mos ikni larg ju, ju që keni ik para, me benzin. Se i qit motrën, se s'ju gjejmë dot more, pse hup 63-shi. Ha? E mrapa, a që nga mrapa, a që ku që nga rëp. Thosh, bëje me drita, rë, bëje, bëje me drita. Bëje me drita, mërë, se më dorë bluff. Respekt, respekt, rima, si shive motrën, si djege. 300 veta, 63. Ha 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 ha. O, shpërndanja live-in rob. Na e ka bo zoti rris na ka bo. Ku jeni o negativa motër qima. Ju rujt zoti gjithë pozitiva, ju du shumë. S'ka llafe me farin në plak, në motër farit vjen në shpi. A kupton, tash aja pidhrëp spiun. Ajo e pat vetë si e nxorri, a pe si e nxorri. Nxerr story aty. Se e nxerr hekin, o të qifsha motrën. O, rëpshim! O të qift në grunë që kështa që tu se nënë motra 2 metra. Me ta qita e le nënë motra sa gat. Me bë ma po që ta se kam karriket parë, rëp të shpisa, shikosh Denisën ta njek me qëri. A? E njeri! Ta shkërdhef familjen, për respekt, e di vetë kozak. A marr kar ku e ki- ku i ki fut hun. E! Janë janë ca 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 çu, ca quhen ato, G klasa sa gjona që tjetë da bravos. Po mua që 63 në pse ik ma flak, fluturon rob. U je na ka bo zoti risk, o kozak rëpshimi. U je të qifsha familjen. U je se ta shkuli pallatin, o pill motre. Ja ve kaven pallatit, o rëpshimi, do të rrekim me 63. Kozak rëpshimi, njofin krejt o pill motre. O bandit. Në në modë të përshëndesim o plak. S'po ma s'po ma bën jetën midis allia si si. Rob shtëpie i kam shku dy herë më vdekt familja mër plak. Dy herë e ka shku tje kam tall karin, a një një kozak pidh robshin, kozak karin. As një se një as në allias. S'po ma bën jetën si si Herkul mor në për Tiranë. E, Qeve, ai shef si ta? Ai shef, ku i ka më qif shamë motrën pjesë, se ti ku i lash. Na e ka bo zoti rrisk, ai shef si ta, qështu të bie mrena ai, viktim. Me qëto të bie. Si ku janë? A ka bo zoti rrisk, bro. Alo, alo, Denisa i e. Alo, ma marrë që të karën gojë, rëpësit makarin, si lo babarin. Me si do të bie viktima ai? Se e ka shef legun, ai për lek a kupton e di vet, i shi rob të vet. Shka tani, o pall kari, për nuk shkon, ku do një kari juj, se më ka më policia aty, se ku do një shpar patrolla. Ja, policia atë ka bë me shkuar, ta them unë. e ke Në në sigurt. motër erdhën policia që tash më vorë, o plak, rob të motër, jam kështu në shënjestër. E rob shtëpi bën kujdes se me rob shtëpi do do do, do të të futin mrena. Po e di marr borë, pa e di marr plak, po ku ka pjell motër, me sa se jam shtu të ditët parë te motrat. Mrena për mrena Shqipërisë s'ka Sa pjell a motër. a a a, a, a pa ve foton si ta pa qin story me me ashtu. Po pra më zore, pa i pa besë, mëra motër qim, ma rëp qim. Ashtu Po, po të shkërdhym. Do Nuk ka kujdes se me, besë as fe. me rob shtëpi, e di, unë e di se janë lodrë, re, nuk është e vërtetë, po. Bjellafi të marrin për qafë. Po na ndaloj shteti, o shoku, që jam motrën pjell, po shqyr zoti që është me qit bob që nusën nënë motër. Që është ik për leshkari, se kisha sa sene të vogla me vete, ca Më lekë më duket me ata njerëz si e ti as shteti s'ka me të kap. Rob të motër do plak. Varikorin, e se edhe fol Alla. më, kupton. Halal ja bof zoti çunave. Bravo. Po mirë ma pse s'vjen ai kozaku tani, pse s'vjen aty ku thomë në Tiranë, se unë rri me shtëpi në Durrës, se në Durrës i shihet motra atij, në Durrës i shemet i sh... Po kush merret me kozakun më plak? Ato çunat që janë kar karderra shoku nuk merr me kozak braqin, o plak. Kozaku të thot varikaristi, ja shin grun edhe i bë vllezën. A kupton? Tjetri ças si bashkon edhe takon. Do merren me kozak braqin, po qa ka far kozaku më bëhes fama atit 1000 veç, 1000 shkubik, 1000 shmatorrin. Në Nara Uga, barikaristi. Ku je, o, kozak rëpshimi? Ku je, që ku jam nënë motër? Ka marrë që 63 dëp të shtëpisë me ta shem edhe shtëpinë nënë motër. AMG, AMG nënë motër. Shive, shive i kam bërë tjetër të pisë rëp të shtëpisë. A di si afullopshëm. A do më dash truj herë? Me ta shem shtëpinë, me të qi pidhën e motrës. Ku je o rëpçim? E më nxjerr mota baraka aty gjas, ma bë posto bllok, o pidh rëpsh, a pesë ta qava posto bllokun. E ma më thuj mu, kam pa dje, o qifsha familjen, o motër qim. O, kosa Rob në rëpçimi. Në as shkove ti rob të shtëpisë me story. Tek familja kam shku dy herë. E futu çu të futu, a pes, man. Arrova. Rob të shtëpisë, çu vjen si ja. Ha! O fluturoj rob të motra. Na ka bo zoti rrisk. Ku je o kozak rrepshimi? Po je qifsha motrën pill. Se mër pill motrën qifsha rob. Qa pa dhe se më shajtëm live, unë kam shajtë rrepshim privat. Kam thonë o pill rob shoh motër qim, ke thonë pse shap, pse bak ne ne karin pill. Qa karin? Ai ai shajti para në live, ha? Kusha? Që ku e ke shtetin në motër? Përshëndesim policinë shqiptare. Që ku janë? A e nalën, a? Që rob të shtëpisë, ku janë? Ju ruaj zoti policinë shqiptare, dilin që ti nënë motër japim i kafe për respekt. Që ku jena? Në qarkullim, rob. Tallje kari, na për Tiranë, na për Durrës, ku të doni ju? E, Ne në bosh të atjetë, ne në bosh të atjetë pisë, rob. Po, nale pyetje edhe njerëzit aty. Më tha njëri tha nali fare, tha pyetje tha. Na dhe jas. O, ka njerëz mirë, ju rujt zoti gjithë pozitivat, në dek familja ka dalë njëri dje, kishin një AMG rob të motat o plak. Një një ku diun çfarë dreqin ishte ajo shokë me hekër rob. A kam një të A ty hipim të shiki kamion rob. Ha hipim të shiki. Ha ha ndrojmë në në motor. E ndrojmë që ta. S'ka punë me, s'ka punë me finemin. Pse se se duket drejt ashtu. Se do në mja bojnë trikën. S'ka punë me finemin kjo bishë. Si si është? Lere mos të finemi smerët ma të pjellë motor më, por se ja shpjellë rëpsh. A hape që kjo? A hipim të shiki kamion rëp të motrat. E kena shtu të tëra, pse ti shkoj ti shkoj ti shkoj kozak brashit. Ti shkoj me kamion. Shive. Ua kozak, o rëpshim, do vi shem shpinë, o pjellë mot. Erdha më rëpshim, erdha. A ku je sot të qinë erë e familjes rëp. Si njerëz që ky që kam me tash. Ku je? Ku je o pjellë motra? A jep gaz që rëp, se po mik në motër. Ku je o rëpshim se erdha? Do të qi më, do të hy me kamion në shtëpi, o rëpshim. O qi me kamion, o çu me kamion. Po nesi kjo dritë rëp. A nesi që do? Ka hy me kamion ja ka qi rëp. E, shive rëp të mota, do ta qi Denisën që do o kar në kamion. Ta përdhonoj Denisën, qi familjen. Shi si ja rëp të motrat. me kamion rëp. Tallje karin. Ta qi, ta qi Denisën që do më ka, mor pjellë rëpsh. Ose shtrin që do. E të qifsha motrën. Rëp ka dy nënë motrën dhe me dy kërvata, shive. Si ta dush. Ata njerëzit më hesi, qi shi motrën, fluturoj me ta, se s'di rëp të motrën, se kisha hes. Shive, zbresim nga kamioni rëp. Zbresim nënë motër. E erdha, o pjellë rëpsh. Erdha, që ku e ke kamioni? Je o pjellë motre. O rëpshim, o kozakare, o qifsha familjen. Që ku më ke o qifsha familjen. Se s'po të shof kun. Ku je? Ku je të shkërdhefsha pidhin e motrës, të qifsha pidhin e Denisës, su ku ta kanë qi. Ha të qifsha pidhin e rëbëve. Që ku më ke o pidh motrës, që ku më ke, që? Që ku i ke e skorda, të qifsha rëb pjell. Rëb qim djallë. Që? Ku je? A makina jote që kësh, që kësh ku, a makina eme, se thosha jote qifsha motrën pjell. E ku e ke? E o, rëb qim. Dil më qifsha pidhin e motrës, dil. E ku e ke, o të qifsha rëb në pjell, o të qifsha nerën e familjes. Ha djalë kurve të qifsha rëb në pjell, o të qi rëb të junë ty. Me 500.000 lek mër pjell motrën të kam ty, që që si peshko rëb qim. Ha të qifsha racën. Ku je, se s'po të shof. Ku je, o pjell motrë. Kjo ku janë? Kjo ku më ke? Ku je, se s'po të shof rëp të motrat? Ku je, o dërqim? Që ku e ke makinën, që? Ju ta falë zoti shpirtit. E pjell motra. Ku je, o dërshkërdhim djalë? A, qifsha rëp! Motër qim djalë, qifsha familjen.